tjenë pak të kenë uh, patience, që me thonë pak me, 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 me pas uh, uh, me ditë që punët të cilat jemi duke i bo, se ne jemi duke i bo një numër të madhë të punëve në qendër të kryqytetit, pra zona kjo unaza e brendshme nuk ka qene përfundume, edhe tash ne jemi duke punu intenzivesht që ta uh, kryem këtë uh, unazën e brendshme e cila e lidh uh, lagjen Arbëria, dini me unazën e madhe, uh, e cila uh, unazën e madhe që uh, qënë për Mitrovica dhe për Fush Kosovë. Uh, jo, këndë duke punuar, nuk e kemi parë kove të fundë duke punuar aty? Po, jemi duke punuar, faktikisht janë punët janë... Nuk janë... Punët janë intensive, nësë të shkojnë qdo ditë, i shëhë që faktikisht puna është duke duke ndodhë. A këtë fjallën rrëtërëtullimi këtu tek Vareza që është Po, në më thonë veç tash, tash ja, rëfë skapë të vareza, ska po, ajo pjesë, ajo pjesë e nuk ka fillu, po e shesh që ja, pjesa ofër hekur udhës, aty janë duke punu intensivisht. Në më thonë, puna është duke, puna është intensive, edhe është duke punu tash një ekip e madhe aty me përfundu këtë rrugë, edhe për me lidhë me këtë unazën, me rrethin e madhë të qytetit pra kjo është duke ndodhë tash, mm -hmm. janë jan edhe një rrug të tjera për rreth kry qytetit, pra një numër i madhi rrugve që janë paralelisht duke undërtu, për arsye se për vite të anë, apo them, ka qenë një neglijgjemi madh i, i këtyne punimeve, edhe tash me një intenzivitet shumë të shtuar jemi duke punu në përpjesë të ndryshme të kry qytetit. Po them, paralelisht, ne jemi po ashtu duke liru edhe hapsina publike duke duke liru trotuare, pra duke liru rrugë që t'i kryojmë një mundësi shumë më të letë, më të mirë qytetarve që t'kenë mundësi të levizje së tyre në këmba, apo me bicikleta, apo me trotineta, që t'a kenë një mundësi alternative të levizjes, sepse ju e shini që kryë ose qendra kryë tash, e kemi për shamull zonën e cila e densiteti shumë të lartë aty në lojëzim pejton. Ajo ende nuk është e lëshuar edhe paramendoni aty janë me miliona metra katror, pra që në momentin kur ato lëshohen edhe kemi tash edhe një uh, numër shumë më të madhë të punëtorve apo të rezidentve që vinë aty në qendër, do të ketë blokat totalit të kryqytetit nëse ne nuk i marim këto intervenimet të cilat vetëm se jemi duke i bo. Pra ne duhet të kryojmë këtë ndërlidhjen të cilemi jemi duke i bo. Pra sheshin Nëna Terez, me sheshin George Bush edhe projekti ju në cilë do të lidhë dhe deri të këposta, masane e masane deri dherit të këflamuri, ku e kryon një, një ashtu kurriz, po them të shlirë për qytetarët që të kenë mundësi të heci në njërë të mirë, të letë dhe të shpejt. Pro vetëm me për njënë, sa në anën tjetër është 10 dherit në 15 minuta, ndërsa edhe ndërlidhja unazës të mbrenshme, pra që përmenda, për ata që kanë nevoj të apërdorin makinen, Pra do tjetë uh, një levizje uh, ashtu, më thjesht nëse dikush, pra tenton për vetë me, me, me levizj me Martina. Për të rëmbë um, këtë që është në e dhe kur pritë që rëprasht të ketë lerim të komunikacionit dhe të zvoglohet prita në kolona? në pjesën qëndrore. Pra, tash, kaptë, tash, tash, po them, po jo? them, strategjit, strategjit tona janë, pra kjo, a, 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 aspektet e ndryshmet e cilët e kryojnë këtë kaosin e trafikut, edhe sot, për shamull, sot, sot tash na vetëm se kemi kryu mundësin, nëse dikush, vjen prej, për shamull, prej Lipjanit edhe do me shku në Podujev, e ka mundësin shumë thjesht të mirë dhe të letë që prej veternikut të ndërlidhët me autostradën e gzistuese edhe për brenda 12 minutave janë në anën tjetër. Nëse hynë drejt në për rrugën Agim Ramadani, normal që do të fjuzgjas, do të kalojnë më shumë kohë. Për arsye se i gjithë trafiku tash shtë të ndonë që të hynë në përqendrë të kryqytetit. Nëse i shikoni kryqytetit e ndryshme, ose qytetet e ndryshme në përbot, pra qendrat gjithkund janë të stëngarkume edhe gjithkund është ashtë strategia për lirimin e qendrave të kryqyteteve nga trafiku i stëngarkume. Për arsye se, po them, Nuk mundemi na me pas njëtën ko një numër i madhë i metrave katrorë të cilë pëndërtojnë, pra një numër madh i madhë i mundësive për jetesë dhe për punësim në qendrë të Prishtinës e cilë ata shjoshë dhe numër të madhë të makinave, me një, e, me rrugë, pra rrugët, ne nuk mund t'i hapsinë në kemi atë që e kemi. Që kemi nuk mundemi të angrisim hapsinën, po duhet të kryojmë alternativa të levizës. E alternativat janë ato. Trafiku urban, që ta ne vetëm